Here, kjo fjalë është përdorur shumë dhe është abuzuar shumë. Është kthyer në një fjalë që ka çfarëdo kuptimi që do ai që e përdor. Kjo seri mesazhesh do të jetë sfiduese për gjithë secilin prej nesh. Do shihni se si hiri i Zotit ton mbizotron edhe dështimet më flagrante. Mund të mësoni se si të shijoni hirin e Zotit ton Jezus Krisht në vend që të zhyteni në vuajtjet dhe fajin tuaj. Sir Winston Churchill gjatë luftës së dytë botërore ka thënë: "Ne nuk do të dorëzohemi kurrë. Nuk do të dorëzohemi kurrën e kurrës." E di që këto fjalë të Sir Winston Churchillit kanë frymëzuar shumë njerëz për gjatë viteve dhe janë mbajtur fort pas tyre. Në këtë takim dua t'ju them se ka kohë kur ne nuk duhet të dorëzohemi kurrën e kurrës. Por pastaj, do t'ju tregoj nga fjala e Perëndis se ka kohë kur dorëzimi është i vetmi sekret për të patur bekime. Sigurisht e kam fjalën për t'ia dorëzuar vullnetin tim dhe vullnetin tuaj, vullnetit të Perëndis. T'i dorëzojmë planet tona, planet të Perëndis për jetën tonë. Të dorëzojmë dëshirat tona, dëshirës së ti për të gjithë ne. Pikërisht për këtë lloj dorëzimi e kam fjalën. Kjo është arsyeja se pse më pëlqen ta quaj dorëzimi i ëmbël. Mund ta thoni bashkë me mua? Dorëzimi i ëmbël. Tani dua t'ju jap një paralajmërim. Një paralajmërim. Ky dorëzim nuk është gjithmonë i ëmbël. Ka raste kur ky dorëzim nuk duket i ëmbël. Ka raste kur ky dorëzim është i dhimbshëm, kur ky dorëzim i ëmbël është i mbushur me dhimbje dhe pikëllim. Pse po e them këtë? Sepse nga natyra jonë, që Biblia këtë e quan mish, nga natyra jonë e dobët, nga natyra, ne duam që të bëjmë atë që duam vetë, nga natyra duam që të bëhet siç duam ne, nga natyra duam që të ndjekim shtegun tonë, nga natyra ne duam që të jemi vetë kapiten të anijes tonë dhe anijes së jetës tonë, nga natyra ne duam që të jemi në kontroll të fatit tonë, nga natyra ne duam që të zgjidhim vetë problemet tona, nga natyra ne duam dhe biem në dashuri me forcat tona, me mendjen tonë dhe me egon tonë. Të gjitha këto janë të mira edhe për ata që përpiqen, derisa anija e jetës godet një iceberg dhe pastaj anija fillon të fus ujë. Pastaj ata fillojnë të mendojnë për të dorëzuar. Dhe në këtë pozitë gjejmë mikun ton Jakobin. Te Zanafilla 32. Filluam ta shihnim jetën e këtij njeriu nga prizmi i hirit të Perëndis që është shumë fishuar. Jakobi ishte një njeri emrit e cili duhej të ndryshohej nga Jakob në Izrael, sepse pikërisht këtë bën hiri i Perëndis. Në kishën e Jezus Krishtit janë disa njerëz që mendojnë se ne që jemi pjesë e traditës reformuar besojmë se hiri është thjesht një licencë për të jetuar në mëkat pas shpëtimit. Kjo është arsyeja sepse e refuzojnë, por ky është një keqkuptim. Shumë herë kam cituar Charles Spurgeonin që ka thënë se hiri i Perëndis që nuk e transformon jetën tonë sipas shëmbëltyrës së Jezus Krishtit nuk është hiri i Jezus Krishtit. Pra hiri duhet të na ndryshojë, të ndryshojë gjithë secilin prej nesh nga një Jakob në një Izrael. Dhe këtë e shohim shumë qartë te Zanafilla kapitulli 32. Jakobi tashmë me të vërtet ndodhet mes dy zjarrësh. Te Zanafilla 32 ne e gjem Jakobin në një situatë të vështirë. Daja e tij, që ishte edhe vjerri i tij, po e ndiqte atë nga pas. Ai ishte vën pas. Vëllai i tij Esau, i cili 20 vjet më parë u betua që do ta vriste Jakobin, po shkonte drejt tij. Mendoni pak për këtë. Ai nuk ishte thjesht në një pozitë të vështirë. Ai ishte vërtet mes dy zjarrësh. Njëri zjarr po i vinte nga para dhe tjetri nga pas. Miq të dashur, në këtë rast përdorim shprehjen "nga do që të shkosh i humburje". Nuk kishte rrugë zgjidhje. Nga pas kishte dajen e tij që donte ta zotronte, kurse nga para e priste i vëllai që donte ta vriste, ose të paktën kështu mendonte Jakobi. Pikërisht këtë po mendonte. Kjo ishte diçka që ishte në kokën e tij dhe ai e besonte. Edhe pse
frika e ti nuk ishte e bazuar në fakte, edhe pse frika e ti ishte e bazuar në hamendësime, edhe pse frika e ti nuk ishte e bazuar në realitet, ai sërish ti besonte. Këtë mendonte ai. Këtë parashikonte ai në kokën e ti. Por le ta shohim nga afër. Këtë episod shumë emocionues nga jeta e Jakobit. Sigurisht nëse do ta kthyrim situatën në vargjet 1 dhe 2 të Zanafillës 32, do zbulojmë se ai ishte një ëngjël të Zotit që shkon përpara tij. Por nuk ishte vetëm kaq. Sepse ka edhe më shumë. Gjatë 20 viteve të fundit, kishte parë dorën e Perëndis, të punonte tek ai. Sidomos 6 vitet e fundit, Perëndia e kishte bekuar shumë atë, në mënyrën që se kishte menduar kur. 20 vjet më parë ai pa në vegim Krishtin e para mishëruar dhe një shkallë që ngjitej nga toka në qiell dhe ëngjëjt zbrisnin dhe ngjiteshin në të. Prandaj ai e quajti atë vend fushimi i Perëndis, Beth-El. Por shumë kohë më përpara se ai të lindte, Perëndia i tregoi nënës së tij se Mesia do të lindte nga pasardhja e tij dhe jo nga pasardhja e vëllait të tij Esaut. 20 vjet më përpara ai pa një vegim. Perëndia e përmbushi premtimin e tij. Ai e bekoi. Ai u largua si një njeri i vetmuar, kurse tani siç na thuhet në vargun 10 ai kishte 2 ushtri. Perëndia i premtoi Jakobit se ai do të ishte përmbushja e beslidhjes që Perëndia bëri me gjyshin e tij Abrahamin. Por gjithsesi, me gjithë këto fakte, me gjithë këto gjëra të ditura, me gjithë këto gjëra të bëra realitet, në një çast paniku dhe frike, Jakobi i harron të gjitha. A ju ka ndodhur edhe ju? Ktheni kokën pas dhe shihni se si Perëndia ju ka bekuar, ju ka mbrojtur, ka bërë gjithë këto gjëra për ju sa keni mbetur të mahnitur, por pastaj në një çast frike, në një çast ankthi, të gjitha këto harrohen. Për shkak të ndonjë thashë themi, të ndonjë fjalë të hedhur, të ndonjë informacioni të rrem, të ndonjë keqkuptimi, ne bijem në atë gjendjen e emergjencës dhe fillojmë intrigat tona të çmendura. Në vargun 9, Jakobi dërgon një lutje telegrafike dhe nuk është i sigurt nëse Perëndia do t'i përgjigjet. Ende nuk është vërtet i sigurt, por nxiton të lutet dhe shpreson për më të mirën. Dhe pastaj fillon të pyes veten, çfarë mbaj mend unë nga vëllai im Esau, kanë kaluar 20 vjet që se kam parë. Por mbaj mend disa gjëra në lidhje me të. Çfarë më kujtohet prej tij? Çfarë më kujtohet nga karakteri i tij? Çfarë lloj njeriu është? Ah, më kujtua. Ai është lakmitar dhe i babzitur. Ai kërkon kënaqësi të çastit. Ai më shiti parbirnin e tij për një tas me supë. Ai do që të kënaqë oreksin e tij të egër. E di se çfarë duhet të bëj. Do të ushqej lakmin e tij. Do të ushqej babzin e tij. Unë do t'i dërgoj gjëra atij. Kjo ishte intriga e tij. Ajo që do të bëj është t'i dërgoj dhi. Dhe pastaj të pres dhe të shpresoj se i pëlqejnë dhit, por nëse nuk i pëlqejnë dhit, do t'i dërgoj deve. Mbase do t'i pëlqejë devet. Por nëse nuk i pëlqejnë devet, do t'i dërgoj gomarica. Gomaricat janë të lezetshme, apo jo? Do t'i dërgoj disa gomarica. Dhe nëse nuk i pëlqejnë ato, do t'i dërgoj dele. Do të vazhdoj t'i dërgoj frytet e atyre që fitoj derisa të marrë diçka që i pëlqen. Në një gjendje paniku, ai përpiqet ta blejë vllain e tij. Të dashur motra edhe vëllezër, ajo që Jakobi nuk kupton të ishte, se Perëndia tashmë e kishte dëgjuar dhe ishte përgjigjur lutjes së tij. Dhe ishte përgjigjur në mënyra që ai kurs do të mund të imaginon të dot. Ju lutem leta shojnë pak më nga afër Jakobin. Perëndia jo vetëm që e kishte përgatitur zemrën e vëllait të tij Esaut, dhe e kishte bërë atë që të pendohej
dhe ta falë të vëllajnë e ti Jakobin, por vetë Perëndia u shfaqë. Bëni shumë kujdes kur bëni një lutje të tillë, sepse Perëndia do të shfaqet dhe nuk duhet ta humbisni kur ai të shfaqet. S'duhet ta humbisni. Esau po dërgonte një ushtri me 400 njerëz, jo për ta vrarë vëllain e tij Jakobin, por si një komitet mirëseardhje. Si u duket kjo? Vras mendin se sa prej nesh, në makinacionet tona, pushtohemi vërtet shumë nga emocionet tona negative, nga imagjinata jonë negative, dhe mendojmë më të keqen. Duaj që të ndaj me ju 4 mendime, që sa herë të gjeni veten në mes të një dileme, ti bëni vetes një pyetje. Nëse nuk keni lapse dhe letër për të mbajtur shënime, shkruajeni në telefonin tuaj, mbani shënim, këto shpresoj që të mos i harroni kur. Mund të mos ju duhen tani, por do të vi një ditë që do t'ju nevojiten. Pikë së pari, zbuloni shkaqet që ju bëjnë të dridheni. Së dyti, duhet të kuptoni nevojën për të luftuar. Dhe së treti, zbuloni bekimin e të kapurit pas ti. Dhe së katërti, përjetoni fuqin e të çaluarit. Do të fillojnë të kenë kuptim pas pak, mirë? Zbuloni shkaqet që ju bëjnë të dridheni. Po përballeni me një problem, real apo imagjinar qoftë, është thjesht në mendjen tuaj apo jo, nuk ka rëndësi. Shumë shpesh gjërat që na bëjnë të friksohemi, që na bëjnë të dridhemi, as nuk janë reale. Shumë shpesh. Shumica prej tyre janë vetëm në imagjinatën tonë. Shumica prej tyre është e bazuar në gjysmë të vërteta. Shumica prej tyre nuk janë të bazuara në fakte. Por sido që të jetë, le të mendojnë se është diçka reale. Kur Jakobi dëgjoi se Esau po vinte tek ai me një ushtri prej 400 burrash, e kapi ankthi. U bë një njeri i pushtuar nga ankthi. Në fund të fundit, për çfarë arsye do të vinte Esau që të takonte atë me kaq shumë njerëz? Ishte i njëjti njeri që 20 vjet më parë kishte thënë do të vras. Dhe Jakobi u drodh dhe u trondit. Këtë kuptim ka fjala e përdorur, ai po dridhej, ishte i tronditur. Gjatë gjithë natës ai po dridhej. Për çfarë? Për informacioneve të gabuara. Një imagjinate të çmendur dhe mendimeve të gabuara. Jakobit i iku gjumi. Ai nuk po flinte dot, atë nuk po e zinte vendi. Ishte i shqetësuar. Sa herë që ndonjë kafsh bënte zhurmë, ai fillonte të këndonte më afër teje Perëndia im. Sa herë që dëgjonte ndonjë zhurmë të çuditshme, ai recitonte lutjen e Zotit. Ai nuk e dinte këtë, por ju po. Kjo na çonte mendimi i dytë që është nevoja për të luftuar me Perëndin. Do t'ju shpjegoj pak këtë sepse shumë njerëz e keq kuptojnë këtë pjesë. Do ta shpjegoj me shumë kujdes. Vargjet 9 deri në 12. Jakobi i thërret Zotit edhe i thot: "O Zot, Perëndia im, më çliro." Miqtë mi të dashur, shpresoj ta dini se çfarë po thoni, ndërsa bëni një lutje si kjo. Sepse mund të jeni duke u lutur për diçka, por pastaj zbuloni se vetë Zoti shfaqet dhe është aty me ju. Në mes të frikës dhe të tmerrit, Jakobi i thërret Zotit dhe Zoti i shfaqet personalisht. Më dëgjoni, mos e humbisni këtë, mos e humbisni. Zoti i shfaqet për ta bekuar Jakobin. Ky është qëllimi i vërtet i ardhjes së tij. Ai do që ta bekojë Jakobin. Por ja se ku qëndron çështja. Përpara se ai të mund ta bekonte Jakobin, ishte nevojshme që Jakobi t'i dorëzohej. Në mes të errësirës, Jezus Krishti i paramishëruar i shfaqet Jakobit. Disa prej jush mund ta din, disa prej jush mund të mos ta din, por në dhjatën e vjetër Zoti Jezus Krishti i paramishëruar shfaqet shumë herë, ai u shfaq Abrahamit, ai u shfaqur shumë herë. Teologët përdorin një fjalë të madhe për këtë, ata e quajnë Theofani. Mund të thoni Theofani? Theofani. E kaluat vitin e parë të shkollës biblike. Tani do t'ju them diçka që s'dua ta humbisni. Sepse në shumë Biblia, në shumë përkthime dhe fjalë të përdorura,
Na thuhet se Jakobi po luftonte me Perëndin. E gjetët? E lexuat në Bibël. Për gjatë viteve kam dëgjuar predikues të thonë, "O Jakobi luftoi me Perëndin, duhet luftoni me Perëndin derisa Perëndia t'ju përgjigjë, duhet ta bëni këtë, duhet bëni atë." Le të qëndrojmë pa këtu. Zoti nuk u shfaq që t'i jepte Jakobit një mundësi për t'u ndeshur me të. Apo më ndihni? Zoti nuk po kërkonte ndonjë ndeshje mundjeje. Zoti u shfaq në mënyrë që ai të ndeshej me Jakobin. Dhe nuk është e anasjellta. Është e vërtet që Jakobi kërkoi një bekim, por ai nuk do ta merrte derisa të dorëzohej. Ishte Perëndia ai që u shfaq për ta çuar Jakobin në pikën e dorëzimit, sepse nuk do ta merrte atë bekim derisa të dorëzohej. Në fund ai e donte dhe po e mori, por Perëndia priti derisa ai u dorëzua. Ashtu si një deve nuk mund të ngarkohet me gjëra derisa të ulet në gjunjë. Është shumë lart. Do t'ju a shpjegoj pa këtë, sepse ky është kuptimi themelor i fjalës në hebraisht. Fjala barakah do të thot bekim. Dhe si rrënjë të saj ka një fjalë që nënkupton gjunjëzimin. Një deve duhet të ulet me të katra këmbët për bekimin që i jep, për të ngarkuar me gjëra. Në të njëjtën mënyrë, Perëndia nuk ka për t'i bekuar ata që nuk dorëzohen. Nuk mund të ketë bekime të vërteta pa u dorëzuar. Nuk mund të ketë sukses të vërtet, ose mund të ketë vetëm sukses të botës, por unë e kam fjalën për suksesin e vërtet, pa u nënshtruar. Nuk mund të ketë fitore të vërtet, pa hequr dorë nga kontrolli. Nuk mund të ketë efektshmëri, një efektshmëri të vërtet për Perëndin, pa nënshtrim. Nuk mund të ketë fuqi të madhe, pa bindje. Zbuloni shkaqet që ju bëjnë të dridheni. Pastaj duhet kuptoni nevojën e Perëndis për të luftuar me ju. Përjetoni bekimin e të kapurit pas ti. Jakobi vazhdoi të luftonte derisa po gdhinte. Ai nuk ishte ndërmend të dorëzohej. Nëse mendoni se është e lehtë, nuk e keni provuar. Ai rezistoi me kokëforësi. Ai donte një bekim nga Zoti, por Zoti nuk do t'i jepte bekimin derisa ai të dorëzohej. Dhe për shkak se Zoti nuk donte që Jakobi t'i shihte fytyrën, ai do të largohej pa e bekuar atë. Sepse Jakobi nuk donte të dorëzohej. Të dashur, personalisht besoj se Jakobi e dinte sepse Zoti po luftonte me të. Ishte për të mirën e tij. Ishte për të mirën e ti. Prandaj ai u kap pas Zotit. Ajo që Zotit do për të gjithë të zgjedhurit e ti, për të gjithë të zgjedhurit e ti, ajo që ai do prej tyre është që të mësojnë. Ashtu si shdonte që të mësonte Jakobi se të gjitha orvatjet e ti të shkuara, të gjitha përpjeket e ti të shkuara, të gjitha makinacionet e ti të shkuara, të gjitha manovrat dhe manipulimet e ti të shkuara, të gjitha gjërat që e kishte bërë, nuk e kishin sjellë atij një bekim të vërtet. Por tani, duhet të luftoj kundër Zotit dhe të humbas. Ky është qëllimi i dy luftimit. Perëndia nuk vjen këtu vetëm për të bërë një ndeshje dy luftime, ai do që ne të humbasim. Të mësojmë shkaqet që na bëjnë të dridhemi, të kuptojmë nevojën e luftimit, të përjetojmë bekimin e të kapurit pas tij dhe në fund të mirpresim fuqinë e çalimit. Gjëja e fundit që shohim këtu te Zanafilla 32 është që miku ynë Jakob po çalonte rrugës për të takuar vëllajnë e ti Esau. A i po qalonte. Nuk ishte edhe aqë keqe. Jo, çdo qalim është i keqe. Është një qalim që thot, unë po zvoglohem, kurse Perëndia po rritet.
është një qalim që thot nuk po ec më me anë të fuqis time. Është një qalim që thot nuk jam më Jakobi, tani jam Izraeli. Dhe fjala Izrael do të thot Perëndia sundon, ose Perëndia komandon, ose Perëndia triumfon më sakt. Ashtu si emrat e tjerë, Daniel, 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 do të thot Perëndia gjykon, ose Samuel, Samuel, Perëndia dëgjon, Izrael, Perëndia triumfon, Perëndia triumfon. Jakobi nuk është më një rëmbyës, por tani është Perëndia triumfon. Jakobi humbi dhe pastaj ai filloi të përjetojë suksesin e vërtet. Të dashur, le të tregojmë të sinqert me njëri tjetrin. Bota jashtë s'do ta kuptoj kur, nuk do ta kuptojnë kur derisa të vinte Krishti. Nuk do ta kuptojnë kur se për ne që besojmë te Zoti Jezus Krisht, suksesi ynë është që të humbasim ndaj Zotit. Fitoria jonë është te dorëzimi para Zotit. Bekimi ynë është te nënshtrimi ndaj Zotit. Për vite e vite, Jakobi luftoi e mashtroi të atin e tij, u përpoq të mashtronte të vëllain, u përpoq të bënte makinacione dhe nuk shkoi dot shumë larg. Perëndia i tha, nga ijet e tua, Mesia im do të vi. Nga fara jote, Jezusi, Mesia, do të lind. Prandaj, duhet të humbësh, që Perëndia të mund të fitoj. Nuk po them që ndonjëri prej nesh ndodhet në një situatë të tillë tani, por ju jeni fëmijë i dashur i Perëndis. Jezus Krishti vdiq në kryq për ty. Ai të do ty shumë. Dhe ai do që ju të dorëzoheni sepse ai do që ty bekoj. A mund të dëgjoj një amen? Sepse ja ku kemi Jakobin tani 20 vjet më vonë, ende ndihet i tmerruar nga vëllai i tij Esau. Ai nuk po jeton në fitore. Pavarësisht faktit që ai ishte i suksesshëm sipas standardeve të botës, ai sërish po jetonte në frikë dhe jo në fitore. Por tani ai e di se cila është fitoria e vërtetë. Prandaj më lejoni t'u pyes. A jeni gati që të humbisni? A jeni gati të humbisni? A jeni gati që të mos luftoni më? A jeni gati që të dorëzoheni?